Softa, si vërtetohet nëse dikush e ka shtyr një person drejt vetvrasjes? Së pari duhet të analizojmë ngjarjen e kompleksitetin e saj. Ky konflikt midis dy bashkëshorëve nuk është një konflikt që ka nisur me TikTok-un para një viti, por është një konflikt shumë i hershëm, sikurse tregojnë të gjitha gjasat, qoftë nga fëmijët, qoftë nga vëllezrit dhe qoftë nga ata që mund të zbërthehen nëpërmjet telefonit të tij apo të fëmisë, të cilën tashmë policia i ka në duar. E dyta, kush ka qenë interesuar që ta bëjë këtë bullizim? Bashkëshorti? Nëse ka qenë bashkëshorti që kërkon ta hetojmë këtë gjë, atëherë ka qenë një plan i tij për ta hequr nga jeta. Pra mendon që mundet të jetë në prapaskenën e këtij bullizimi nga TikToku edhe vet bashkëshorti? Mund të jetë bashkëshorti dhe nëse nuk është bashkëshorti është dikush jashtë familjes. Dhe nëse është jashtë familjes, kush kanë qenë motivet? Sepse kjo është një hakmarrje apo një urrëti apo diçka shumë e fortë që e shtyn atë person që gjatë një viti ta bullizoi apo ta denigroi figurën e saj. Pastaj Bedria është ka qenë një grua e fortë. Një grua e cila ka pasur mundësinë të rrisë 4 fëmijë, të punojë në një qendër siç është fasoni, që është një punë jo e lehtë, por një punë shumë e vështirë, të përballojë një presion të jashtëzakonshëm në një vit, në një situatë të tillë që kushdo do të ketë shumë vështirë. Dhe një grua 41 vjeçare me 4 fëmijë, duke ndier peshën dhe përgjegjësinë e vetë nënës, nuk mund të shkonte kurrë në vetvrasje. Sepse në këtë rast nuk është një moshë e vogël, po themi adoleshente, që zakonisht përdorimi i lëndëve të tilla vjen për mosha të vogla, nga 17-22, të cilët në një moment presioni të pamundur për të përballuar mund shkojnë drejt vetvrasjes. Po jo një grua që në një vit e sa pati forcën të shkojë në komisariat, të bëjë denoncimin dhe të përballojë në një vit e sa presionin, punën, familjen dhe të gjithë të tjerët, edhe dhunën nga i shoqin familje. Dhe një grua e tillë nuk mund të merrte një akt të tillë vetvlimi, duke përdorur, po themi, atë lëndën helmuse. Por un mendoj se edhe në momentin e parë që është raportuar kjo vetvrasje, un kam hedhur atë idenë që shikoj se mund të ketë dhe pista të tjera, jo vetëm thjesht vetvrasja. Si për shembull, nëse do të shikonim trupin e saj, dhuna në trup është një dhunë e vjetër, është një dhunë e re, është një dhunë e freskët, mund të ketë ndodhur atë ditë apo jo. Dhe nëse mund të kemi edhe veprime që po sikur mund të jetë e mundur që të jetë përdorur nga ai detyrimi për ta bërë vetëlmimin, sepse prandaj dhe vëllezërit kërkojnë që të rikontrollohet pra të zhvarrohet për të parë nëse mund të ketë pasur dhunë apo ushtrimi i dhunës pikërisht në atë moment.